Sot bashkë me neve në studio. Është knasitët kemi sot këto. E ja të lutem. Shumë knasi e madhe me kani. Studio ka shumë bukur. Me një moderatore ka shumë mirë. Faleminderit shumë. Fillimisht po ndalim tek masat e reja që u bën publike, duke qenë se ti u thënë son Gjermanie, son Italie. Realisht nuk e ki një stacion konkret ku veç ka qysh tek. Që shpishe këto masat e reja në Kosovë? Se ferën e pasa që u anku, sa më s'ka? Po, e ndje ka dhëmë pak storin aty mbrapa. Me të ndrejte në dhënë mora vesh dje që prej sot hynë masat e reja dhe me të ndrejte në u dëshprova. U dëshprova ndoshta pak zhgënjim për qeverin edhe për ndoshta, që shme thonë, organizimin ose menagjimin e gjendjes pandemike, kështu që nuk e di, si qytetar mërët pak keq, sepse po presim se qeveria ka me menagju pak më mirë situatën, e nonën tjetër po na del nga njerë nga dora. Në fakt të gjithë kemi pritë që në këtë periudhë të liruemi, por numri i madh ka bërë që të këtë ketë kufizime të reja. Si je mërë argjend? Qyshe pate këtë ko? Shumë mirë me të ndrejten, përveç do periudhave që jëmë kanë me gripë, me sene, jëmë kanë në Italie, këmë vizitu familjen, e këmë kalu vitin e ri me ta, kështu që u ka një knasje madhe për mu me kam bashkë me ata, se më zakonisht jam shumë gjithmonë larkë tyne, edhe kohën mas programit e këmë shiu shumë. Intervistat, njerëzit që t'njojnë rrugës, ftesat, anej, kënej, shumë knasje madhe me të ndrejten. Po, ndështë ta qysh mund t'a përshkruaj e komplet si eksperiencë këtë format? Formatin e përputhen unë e kisha përshkru si fantastik me të ndrejten. Një format që unë ja këshiloj gjithë të trio me provu. Të pakten me provu me dit, që shme thonë, atë ndjesin e të njërit ndoshta me njëri tjetër në televizion, është shumë se një mirë. Kështë që unë e kisha përshkru si një eksperiencë si jashtë zakonisht të vlefshme. Për dalja pas, te kontaktit, njohjet, njerëzit që të ndalnin rrugë për fotografi, me gjithë shka tjetër, sa e shijove, mandej, famën të cilën e kryove nga kjo format? Unë e shijova shumë, unë jam edhe një tip gogja publik, kështu, do më thonë, qendrave mendjes nuk më vjen shumë keq, në kuptimin që e shijoj edhe atë pjesë. Nga njerë, pavarësisht se na e fillojmë edhe ndimat nevojen me pas pak ma shumë privatsi, për shumë kur dalim, kur je dikun. Ki qefën të shumë e nejtë që shkinajtë majeret, pak ma shlirë, ndështë të tashë nuk mundështë se je gjithmonë në sytë tjerve, është gjithmonë knaci kur njerëzit të ofrojnë edhe dojnë me bo një foto me ty, ose të komplimentojnë. Zakonisht të kështu live dojnë veç komplimente. Unë uroj që tjetë ashtu, kështu që unë e shioj shumë. Unë e thash në intro, je bërcak i shumë vajzave, edhe ndonjëherë kjo fama e me njëherë shme din ka pak edhe me të trullu, edhe mës me të bu mirë në aspektin emocional. Apo ati na i moment që thjesht undive keq prej vëmendjes të madhe që e pate? Të jem ndjerë kesh nuk mund të them, po ka pas momente mësanena ku une jam zhgënyu pak prej personajëve aty brenda, kështu që ka pas edhe një periudhë në program ku unë kam qenë shumë i heshtur, edhe zakonisht shumica e mesajëve ose komenteve nga jashtë ishen hej pse po heshtë, zgjohu ose reago ose ku i dion, po unë jam tip që përshamu kush gënjem nga njerëzit pasaj veç i lo me u largua, përde nuk është se... Kush ishte personajë që të zhgënjohu mësë shumë të në këtë format? Ose prej kujt nuk e presje realisht? Sigurisht, të ashtë djemë nuk po i përfshi se nuk kom prit kur gjo për ty në me të ndrejten, nëse ka lind një shoqini e mirë me dikon, falim dhe e të zotit, nëse nuk ka lind, respekt për se cilin. Normalisht se jam zhgënju nga vajza me cilin këm pas me shumë takime dhe këm pas kryu si tush një farloj storja aty brenda. Normalisht nga disa cilet sajna, por që kure mendoj të ashe, ndosht atër u zhgënjua shumë të ashe që mendoj të është normale, kemi kalu shumë ko bashk, shumë pak ko bashk, ka përdin nuk e kemi njofë njëni tjetërin, kështu që sigurisht kur nuk e njëni tjetërin në filimet e një njohje, ka dhe zhgënjime, se ndosha kupton diçka që ti maherët ke mendu se është kështu, në tërsa ma vonë delë ndryshe. është normale, nuk du të akuzaj kërkan, zdu asme me thonë që më kanë zhgënju njerëzit, ndosha veç e kanë tregu vetën, unë jam zhgënju se unë kom pasë ndosha pritëshmeri tjera. Kretë kjo ka qenë, ajo. Por, realisht, akuzat janë pjesë se cilit formatin, do njëherë dhe të pabaza. Qysh undjeve ti ka shikësaj? Mire the shumë ti, kur ka përshamë dhe akuzat pabaza, mu nuk më prejken heqë, se jam edhe si karakter, po edhe njëtën e përdit që ma bëdin. Nuk është se i marë shumë afer zemrës, ose që më thonë, nuk i marë seriosisht gjera që nuk janë serioze, ose nga njerës jo serios. Kështë që nuk është se më prekën shumë me tonë drejten, heqë.
Vendosem me u largu gjithmonë me një arsyetim gojat fort, me idejen që je duke u njohur me dikë jashtë. Për cilën njohje në realisht nuk dëgju më kur asgjë. Çka ndodhi? Atëre, njohja vazhdoi ashtu siç e thash. Unë në disa intervista më pas programit jam pyetur edhe kam thënë se jam vetëm në një njohje, sepse nuk ishte momenti të finalizoja asgjë, ndoshta edhe për shkak të kohës të pakt që kisha të kaloja me ta. Është momenti ta konfirmojmë një herë mirë nëse je në një lidhje, apo ende po vazhdojmë procesin njohjes. Tani që u ktheva... Këtë të fundit nuk e besoj, realisht, më u zgjat ka shumë. Jo, se kishë me konë shumë jo reale. Tani që u ktheva nga Italia, kam kalu ma shumë ditë në Kosovë dhe kemi pasë dhe ma shumë kopën një tjetërin. Kështu që unë mund të them sot për herë të parë këtë të tja Adelina se ne jemi në lidhje. Jemi me njëri tjetërin, po shkojmë shumë kohën bashkë, edhe veç urajt vazhdoj kështu, jam shumë i lumtur. Ja, pas ka vrej dalje, do të thëtë. Absolutisht, po. Në mënyrë indirekte, jam përputh, falë përputhin. Kush është vajza fatlume në këtë rast? Në mesin e shumë vajzave që ta kanë gjujt grepin gjatë kësaj kohë. Sigurisht që emrin e saj ose identitetin e saj unë do të mbaj akoma dhe pako të anonim, themi kështu, përshkakt privatsisë saj. Sëpëto është një person që nuk e pëlqen botën e televizionit, apo nuk e pëlqen që ftyra saj tjetë në për kamera apo në për portale. Kështu që është një qikë këtu në Kosovë, ere, shumë e bukur, është biznesmen, e ka një biznes të vetin që punon shumë fort, edhe unë i du shumë njerëzit që punojnë, e ka një karakter shumë të bukur që më përshtatet mu shumë, kështu që ka që mund të temë për momentin, edhe pak e do të ketë risi tjera. Për regjia me njëherë më thëtë tash në Instagram në gjena, kush është ajo? Jo, në Instagram nuk e kam edhe qëllimisht. Nuk jeni follow në Instagram e njëri tjetërin? Jo, edhe qëllimisht, sepse portalet e di edhe gazetarët e di që kontrollojnë edhe verifikojnë. Do me thone, kemë shumë edhe punën tonë. Po, bashkë, kështu që neve në mjafton t'jemi në WhatsApp dhe t'jemi në jetën reale bashkë. Po, qka po ati kjo ndështa me t'bo për vete? Krahas vajzave që ke njohur gjatë kësaj kohë, përfshirë këtu edhe vajzave të përputhen. Po, nuk e di, Adelin ndodhë gjithmonë me persona, ose të pak të në mu më ndodhë me persona kërë në përqen dikush, që e ndjej qysh në filimet e bisejdës, ose në filimin e mardhenjeve bashkë, në herën e parë që ta kanë. Ka diçka që të bënë për veti, edhe pse ndoshta ta mendosh nga aspekti fizik, ose ku e dion, thu ka ndoshta ku e dion ke pas mundësimat bukura, ose ku e dion, po thjesht janë disa persona edhe është aj vibe mes njerëza, vëdin që ose existan, ose nuk existan. Kështu që unë e sajmë kanë në program, fillum biseden me të, erdha në Kosovë të akum njerë shoqëresht, me pikafe dhe kështu, edhe e pa më dytë se mes të dyve lindi një shkendje vogel që masa ne janë nisim veç më rritë. Kështu që edhe për këtë arsye, unë ja kumtova produksionet edhe thash, mendoj se është momenti me dalë këtë dalë. Por, ndoshta, të këthejemi të ka jo që kur planifikohet të bëjt zyrtare si lidhje, ose a planifikohet të ketë diçka më të madhe në raportin e juj, të zyrtarizohet e të paktën. Po, dhe më thonë plan e kemi, sepse ne një hapë shumë të madhe tashmeve që kemi ba dhe jemi bashkë me një tjetërin. Unë jam edhe në një moshë ku ka dalë kisha pas qef me vendosë dhe diçka ma serioze. I kom kalu ato fazat e jetës ku njerë eksperimentan edhe veç delë edhe veç qysh me thonë njëftan njerëzë dhe e shion atë mënyrën e të njërit njerëzve të rinjë jetë. Kështu që për momentin me thonë drejten nëse veç vazhdojnë ka shmirë sa jemi tani, unë do doja të finalizoja diçka edhe ma serioze. Kështu që besoj që po, tashti t'jallem pak edhe ndorë fatit, vare që shkojnë senet mes nishë. Po, a dhe thët që vajza me cilën jenë lidhje nuk është fare gjeluze? Ajo është këtë gjeluze. Sepse të e pas krejt këtë vëmendje. Ajo është këtë gjeluze, në fakt kjo është një ndër problemet e vogla që kemi zakonisht. Instagrami e... Po, ka daldale po mendoj se u ka fillon me kuptu se qëa person jam. Se një pjesë është fama, ndërsa diçka komplet tjetër është jeta private, edhe unë jam paka shumë më ndryshe kër jam ndoshta në televizion, sepse e di se jam botën e televizionit edhe sila më ndryshe, ndërsa jo e din se unë në po e shes, unë në jetën private jam tip shumë serios, edhe dhe më thonë, i qëndroj besnik kër kam dikon këra të më puna.
Pe që jenë moshën që do dojet vendosje, që do dojet të shihje gjërat pak më ndryshe dhe më serioze, sigurisht. Por krijimin e një familje, ke mendu gjatë kësaj periudhe kore? Po, po, e kam mendu edhe mendoj shumë shpesh. Sepse të kom po që i donë fëmit, jashtë zakonisht shumë. Unë i du, jashtë zakonisht shumë fëmit, e kam mendu shumë shpesh edhe krijimin e një familje, ka dalë, sigurisht duhet personi duhur në krah, pastaj sama herët ose sama shpesh që të jetë mundur, që ka shkruar Zoti, unë kisha desh edhe fëmijë, një familje të madhe, të mirë. Sepse realisht fëmijët është më duket sikur janë pika jote e dobët dhe nga informacionet që i mora me personin për cilin kontaktova për ty, e kuptova po ashtu që e kishe një pikë të dobët, kështu që po të ftoj me ndjek një befasi të shkurtër, shumë të shkurtër në vazhdim. Okej. E shohim. Qka po të emocionon më shumë, agent? Këta janë një priter, pak të në kuj që uan një priter ti, sepse janë pak më largë, dhe është da në dy opa më largë. Qka po të emocionon më shumë kur ishe këta? E kom kuptu që e ki një lidhje shumë të veçanë. Dashëria që kam për këta fëmijë është jashtë dhe kënë shumë e madhe. Më falë që jam i pregun. Êshtë ndjenjë e bukur të kësa emocionuesh për një ndjenjë si që është dashënia. Po, jashtë të kënë shumë e bukur, po edhe nuk e prita. Dhe Leo dhe Lisi janë fëmijët e qikës miqësem. Cila për mua është një motër ose kisha... Nuk e qenë sargjën disko motër? Nuk kam motra. Qika mi dhësem Lena është mami ty në ajo për mua është ma shumë se një motër. Qysh si fëmija kemi një lidhë shumë të fort me njën i tjetërin. Kemi qenë të pandashëm deri në shkollën e mesme dhe deri ku pak gërbeti masanena i ka ndarë rrugët. Po ndonë se largësia neve në ndohën, neve dhe nga bashkojnë diçka shumë e fort që është ajo lidhja që e kemi me zvete dhe jemi gjithmonë të pandashëm. Ajo din gjithë shka për mu, di gjithë shka për ato. Dhe rrjedhimisht edhe fëmijët janë bërë shumë të rëndësishëm për ty, sepse e kuptum që edhe këta e kanë një ndjenjë shumë të madhe saj përket dajës. Po, po, më quin daj, edhe saj më kanë përputhën, kanë quin daj ajë televizorit. Se jem do vlazen edhe se cilin i ka daj, dhe me thonë edhe e kështë që një më kanë për taj veçan. Shumë të mitë të zetë shumë. Falim dirit, këta janë dy enjoj vërtet, janë jashtë të kënështë mirë. Rrjedhimisht këtu po kalujem të klidja që e kemë me familjëm përgjithësisht, sepse realisht pak dim për jetën të andë shumë personale, për prindrit, për vlezrit, për qikën e oagjës, që është Lena në këtë rast të cilën e përshëndesim, edhe fëmijët e përgjithësisht. Qysh ka qenë jeta jote para përputhen? Unë kam jetu në 10 vitet e fundit në Mergem, 7 vite në Itali, pas në 4 vitet e fundit në Gjermani, kështu që në moshem, do më thonë, 15 vjeqare, 16 diku e kom lanë Kosovën. Shumë me thjesht jetë normale si gjithdo mërgjimtare atje jashtë, një punë të mirë, e cila ma ka mundësu me jetu mirë. Edhe, do më thonë, më kanë ndryshu jetë a me thonë drejten, kur kom dalë jashtë, në Kosovë e kom pasë komplet ndryshe. Po që ka të ktheu ndështa tek Shqipëria, tek Kosova, tek audienca, tek televizionet? Po. Që ka të boni ndështa me u këthy prejt një jetë atje që e ke pasë, e cila realisht ka qene mirë? Po, kjo dëshira e jam e madhe me kanë, unë si fëmije kam ndër televizionin, e kam thonë edhe hera dhe tjera. Kështë, vendosa që më në fund të aprovoj me një program që t'jep gogja një audiencë të madhe dhe një shtytje që me e provu edhe televizionin. Kështë që thash, okej, nëse më pëlqen edhe ndi vetën komat, vazhdoj edhe mere me atë punë. Nëse jo, vazhdoj shumë thjesht jetën time në Gjermani. Për momentin pëndihem shumë komat edhe jam para finalizimeve për me kam pjesë ndosha edhe e një televizioni edhe një familje shumë të madhe mediatike këtu në Kosovë, kështu që jam shumë i lumtur me që ka po vjenë.
pëjetësot ëndra realisht. Është shumë interesant kurë e dën shumë fort një gjë të caktuar realizohet. Në një formë ose tjetrën thjesht bëhet dhe realizohet. Unë mendoj se veç nuk duhet dorëzohemi kur dojmë diçka me mbri, atëherë veç me kohën shumë të fokusuar në atë pjesë. Në ndërkohë po e shohim argjendin e vogël në prapasken, apo më tregon çysh ke qenë si fëmijë para se me dal në ekran, para se na me të njoft. A ke qenë gjithmonë kaq insistues dhe kërkues? Në ato që ka ke dosht? Po jam kanë gjithmonë shumë insistuese dhe edhe si fëmi kam qenë, do më thonë, mjaftë këm gullës me, për shambull në shkollë, kam qenë në sensë i shkelqyër, edhe, do më thonë, si tani që jam, kam qenë edhe si fëmi, fotot që sa po pam janë... Jo, fotot, okej, hajde këtu fotot komentoj. Një tjetër nuk do doja të emocionoja dhe njëherë tek fotoja para proke të cilën e pam. Po që ndërëm dhe pak tek momentës e lumë tura. Po, ato jam si fëmi, do më thonë, nuk i di kesh më pijama, më duket shumë e lezeqme, po kam qenë një fëmi i urt me thonë drejten, kam qenë një fëmi shumë i sjellshëm. Gjithmonë ai fëmija i mamit që e ka ngu mas shumëti, ndërkohë që vllaznit e mi kanë bërë më shumë probleme, unë më kanë të me ka djali më i mirë. Kështu që, se di, duke qenë se nuk kam motër, për shembull, ndoshta edhe si djali i madh, unë më duhet gjithmonë me nejt mamit afër, ose babit kur ka pas nevojë, po më shumë mamit. Sepse kemi kalu ma shumë kohë me to, babi ka qenë mërgim, kështu që jam mundu në ato temen, gjithmonë me konë sama prezent në familje dhe me undi prezenca jem. Po publikohet prap fotoja të cilën sigurisht të ashta shumë me diskutu ma vonë, po të kthej prap dhe disa emocione që i ke përjetu kur ke qenë fëmi. A vazhdojnë me qenë pika adopt e mamit duke qenë se në fëminin të ndë të hershme, e ke pas një problem i cili gati thuaj se ta mori jetën, të pak të nga informacionet të cilat i kam, kështu më shtën. Ti e informu për pjesën në Shqipëri, kur kam qenë i smur, se kur përshon nga këto foto? Jo, në fakt, na jemi cijak nej, na gazetartë, kështu që këtu je i shpirë në spital, është një fotografi në një periud që ti e ke jetësu kur ke qenë fëmi. Qysh, qka ka ndodhë, qa ka qenë faktisht? Atëhere, si shumë Kosovarë, ose gjithë Kosovarët në kohën e luftës, kërë nisëm për në Shqipëri, edhe një si refugjat, unë nisëm atje, familjarishtë, mduket, dhe më thonë, kretë familja dhe fëmit, babin nësë kohë e këmë pasu në shtartu që kësë në zonën e Dukagjinit, i cilu detyru me elan luftën edhe me unisë, me shpëtu familje në vetë, edhe unisëm për në Shqipëri. Në kampin ku vendosëm në Sarandë, rastisi që në gjitha ato familje, ne ishim, familja ime ishin të paktit, ndër të paktit ose mos tem të vetmit, që kishim një telefon mobil. Dhe unë isha djali vetëm ose maj madhe i familjes, kështu që gjitha ta që i kishim afer, njerëzit që kishin familjarë të tyre larkë, telefonanin edhe unë isha aj korjeri i telefonit, a që i kështu që e shpëndaja telefonin edhe bëja sa poshtë sa lartë në për palatet e Sarandës, që të qaja telefonin njerëzit, që të kontaktonin me njerëzit, e mbaj mend, si që të regon mami jem ose dhe gjysh jem nga njerë, kanë qenë gjithmonë ato palatet e Sarandës pa të vjetra, pa dritare, ku frynë të shumë era, edhe për një moment mu sigurisht ftohem, edhe poftohem në njërë shumë të keqe, edhe më kap një temperatura që ma dhe sa unë bje në koma. Bje në koma dhe nuk, më të më thonë, ka qenë e pa besueshme edhe për doktorët që unë do të shpëtoj. Kështu që fotografin kërë pa ata një që une nuk po di ku e keni gjetë, jam unë aj vogli. Ku i gjetëm fmite, ku i gjetëm deklaratat, ku i gjetëm... Unë jam fikrisht aj vogli në spital edhe shpeshe që atë fotografi është mami jam që më qëndron të kryte dhe më mendoj se kjo është periuda ma fështirë për prindrit e mi përveç luftës, ta kene edhe një gjallë që ndoshta veç kam pasat friken se për ju shkon krejtë. A ka qenë ndoshta kjo moment që kryove një lidhje dhe më të fort me nanën? Ka mundësi, ndoshta aty kam qenë edhe 6 vjeqë edhe në atë moshë njëri u filan edhe paka shumë i kuptan djenjat, emocionet edhe ndoshta edhe personat e familjes. Unë mendoj se kjo ka qenë një moment që mua dhe mamin për shembol nga ka lidhë shumë, ndonë që unë kom pasë edhe familjar tjerë që smuj mos mi përmenë këtë ras për shembol babin pose popo edhe halat që më kanë qenë gjithmonë ofer atje që i falendroj shumë.
Edhe ndoshta prej atëherë kemi këtë lidhje që edhe sot e kemi në fakt, unë me krejt familjarët e mi jam jashtëzakonisht shumë i lidhur. Mm-hmm. Edhe jemi një familje shumë e madhe. Mos harroj me përmen miqën tem për shkakun me familjen e vet, unë jam falëndërues të tonë jetën. Ata kanë bërë gjithmonë shumë për neve edhe sot e kemi atë raportin që unë jam shumë i lumtur që e kemi. Jam shumë i bekuar. Cilat ndoshta ishin komentet e tyre në këtë rrugëtim tëndin në botën e medias? Ata janë kanë në fillim skeptik, sepse ndoshta nuk e kanë ditë ose nuk e dinë, dyshojnë të bota e medias. Edhe kanë thonë, nuk e dinë ndoshta sa mund është ti me ju bo balë, se sigurisht ka shumë gjana pozitive, po në anën tjetër ka edhe shumë negative bota e medias. Që ata janë kanë shumë skeptik në këtë pjesë, më kanë thonë, a je i sigurt? Po në momentin që unë jam shpreh dhe ju kam tregu çka po du, edhe kush është synimi im, ata kanë qenë një përkraje madhe, e tonë, jashtëzakonisht, më kanë përkra shumë, më në thash, jam shumë i bekuar me njerëz që i kam rreth. Dhe kjo përfundimisht është më e rëndësishmja. Absolutisht. Por, Argent, cilat ishin ndoshta punët që me cilat u morë gjatë kësaj periudhe kore të kampanë për fotoshootingat ndryshme e gjërat të ngjashme? Vazhdojnë me qenë edhe ky një pasion i yt, fotografia më sakt? Po, më pëlqen shumë moda, për shembull, më pëlqen shumë edhe kisha dish tash këta dalë. Në Milano ose më sakt në Itali, nuk ka se si mos më të pëlqej moda. Si mos më të pëlqej moda. Faktikisht edhe tani që isha në Itali, isha në bisedime me një kompani atje italiane, për një bashkëpunim, por që unë kur shkova në Itali për fatin tim të keq, u infektova edhe u desh me najtë vesh në shpe, ka qenë një loj karantinimi, kështu që nuk pata mundësi me realizu, për ndoshta i vjen tashti koha ka dalë. Do më thonë fotografinë e pëlqej shumë, më pëlqen më marë me modën, edhe ndoshta ka dalë, si kur pasion do e bëja edhe fashion blogger. Qojmë. Kadal, kur bosh pjesë e aparatit, e kamerave, e skenës, nuk mundesh më me u largu prej kësaj, po të paralajmëroj kështu. Është tani mirë se i ke diçysh dy të hapne. Argent, kënaqësi shumë e madhe me të pasë në studio, faleminderit shumë, po shpresoj që pikërisht do të vesh në këtë studio dhe ta bësh publike fatlumen në këtë rast me cilën edhe je në lidhje. Edhe sigurisht po turoj shumë suksese. Faleminderit shumë Adelina, por më ke shumë kënaqësi e madhe me kanë pjesën i mediumit, kaq të mirë, kaq të madh. Tri në Kosovë, po që me një bum jashtë zakon që unë të kom thonë edhe më prapasken, edhe prej Gjermanisë ju ndjekësha, kam qenë shumë i lumtur që në Kosovë po bëhet një diçka kaq e bukur. Faleminderit. Ishte kënaqësi me të pasë këtu, faleminderit edhe njëherë. Po shkojmë në marketing, kthehemi shumë shpejt.